Kjo është rruga që për disa orë u bllokua për shkak të shembjes së murit të gjatë rreth 30 metra. Banorët e Shqipkovicës thonë se është fat që nuk pati as viktima e as dëme materiale. Ata për këtë që ndodhi, kanë fajsuar organet e pushtetit vendor. Pis, kur amaro, e deri shtaimi kanë rrezik. Në lëvizjen e kemi pas të vështirë, sa të dush. E në kohën që kja poplava, e në plus lujti, e në 10-15 satin. Par gjë ka lujt prap, e në nëse se karashi, pra në satin një veç edhe për plas. Për fat një satin, kështë edhe për plas, ditën, kështë rapë e sa njërës dhe zit. Po një asha në kja sa e kanë qullu që në komunë, komunë asa e ka marë parasish se di. Se di, se une që këtu të kje lujt, që s'kam ka të dalë të shkuj shpi. Ora njaj natë s'kam dojë. Vetëm me këmi njune, dridhje e pat, ama për jashtë nuk dola. Por vetë sa që të e kam dirë në blokame, sa në mundi dalë. Levizi ka e vlajtë andinë, dheri sa nuk pasuat, kje nuk më dërtuat, nuk kam levizi unë këndi. Unë e këtë kam panë më njësë kur dola shkën po unë. Pashë se kara këtë unë edhe nuk e dishëm pjeta dikush ta në orët një e gjistë natës. Pas kara për fatë me irë, për ndryshët do të kështë pas edhe këtë unë viktima, sigurisht. Ditën të kishte ra, veçanërisht dje, gjatë festës e Bajramit, po për fatë i mirë, ka ra natën edhe... Si pasoj të fatë? Mendoj si pasoj e jo mirë ndërtome, edhe ndonjë, edhe për shkak lagështisë. Mirë po në sektorin përkatës të komunës e Tetovës, i hedhin poshtë pretendimet e tila. Hisen Demiri hedh poshtë pretendimet e mësipërme duke pohuar se nga Shqipkovica është regjistruar një ankesë kërkesë për një mur tjetër, e jo për këtë që për disa orë bllokoi rrugën në për të cilën qarkullojnë banorët e fshatrave Brodec, Veshall e Bozovc. Në lidhje me këtë mur na nuk kemi ndonjë ankesë, për mur tjetër kemi. Për këtë mur nuk kemi sepse ky është një mur i ri. Ky mur është ndreq para 4 viteve. Parafërsisht para 4 viteve dhe ankesa nuk kemi pas, konsideru si mur që është ndreq ta shprejt edhe nuk duhet ketë probleme, mirë po komisioni le ta shese se çfarë muri ka qenë dhe pse është shemb. Demiri në një deklarat për televizionin ton, tha se problemi i këtij muri, por edhe pikave të tjera kritike, janë pjesë e planit qeveritar të hartuar pas përmbytjeve të paradokosme. Se këndejmi, siguron ai, shqetësimeve të këtila, së shpejti do t'ju vi fundi. Në Shqipkovicë, na than, të presim e të shohim.